Qysh video ka që po mje? Shumë kesha, edhe mund s'mu pëlqe. Drejqimi s'është mirë, zoni s'është mirë, kamerën e kam Sony A6300, edhe po menaj me bleni kamerë tjetër për me rregullu krejt qëtë problem. Amo jo, nuk është problemet e kamera. Problemi është e disa ndryshime që mujna mi bo për rreth, për me u duk qysh është që kja, mundet me u bo qyshto. Kjo video është për personat që veç e blini kamerë, edhe llogaritin që qaja kom i kry krejt punë, po tani kur të lëshoj kamerën e shojnë që sot ju pëlqej video. Po na mëna me shku me bo disa ndryshime, edhe kena me arrit me një pomje që duket shumë profesionale. Çka kishim ndryshu mas pari? Mas pari kishim ndryshu Frameratin. Kjo video është 60 frame për sekond, edhe është një video ku kime fol para kamere, e nuk është framerati i duhur për çësi video. 60 frame për sekond zakonisht përdoret nëse kime bo slow motion. Edhe në këtë rast nuk kena me bo slow motion, kena me fol. Do me thonë se në parë që e bojna e ndryshojna prej 60 frame për sekond, 25 frame për sekond. Ku është framerati i duhur për videot këtij lloji? Hajde ndryshojmë çfarë shpejt. Okej, ndryshimi i parë u bo, me framerate jem në rregull. Po nëse një video nuk ka zot mirë, atëherë audienca nuk ka me këshyr deri në fund. Se e ban nervoz që nuk po mundet me ni, si që ato thonë, edhe që ajo është doja kryesore me një video, me ni edhe me pas se çka është ndodhur. Kvaliteti i pomjes më nuk shumë i mirë, po në rast që nuk e ni, atëherë audienca nuk ka më kone interesuar. Tash na kena mendu një mikrofon kamerë që kushton veç 22 euro. Edhe dallimi ka më vrej. Po një tash më mirë, tash më se videon po mujna me ndëgju deri në fund, pi bojna disa ndryshime në settings në kamerë. Për momentin unë kam Aperture f7.1, që goti sekret është në fokus. Edhe unë po du që me bo pak dallimin mes meje edhe backgroundit ose prapavijes. Do me thonë kena me ull Aperture prej 7.1 në 1.7 ose 1.4. Po 1.7 për mua është e preferueshme. Edhe tani ISO-n do të me ja ull, se ISO-n për momentin e ka 800, edhe na kena me ull në minimum. Hajde bojna që të ndryshim. Tash dallimi po vrehet shumë. Objekti kryesor në këtë video jam one, edhe prapas kena është blur. E di që ka shumë dritë për momentin fytyr, po kena me bollë një ndryshim të vogël në kamerë. Kena me arrit temperaturën. Domethënë për momentin e ka 3200 Kelvin, na kena me qumë 5000 Kelvin, që për çdo dhomë është ngjyrë natyrale e lëkurës. Shumica e fillestarëve gabojnë edhe nuk e këshyrin asnjëherë çka është white balance. Me white balance mundesh me ndryshu temperaturën e videos. Nëse temperatura është e kaltër, konsiderohet si me kone ftohtë, edhe kelvinat i ki shumë poshtë, për shembull nër 3500. Nëse temperatura është shumë e madhe, atëherë është shumë ngjyrë e ngrohtë ose e kaftë, edhe kelvinat janë mbi 5500. Lëkura e njerit pravorësisht është mes 4800 deri në 5500, po ajo varet edhe prej ambientit. Nëse një ambient ka shumë ngjyrë ngrohtë, atëherë do të më ul pak kelvinat që më bëni far baraspeshimi. Po nëse është shumë e ftohtë, do të më ngrit kelvinat. Pe kuptoni esencën. Tash na po ndryshojna edhe temperaturën e videos që më ardh në mënyrë normale. Vendi që e vesh një ndryshim i vogël që nuk e keni menu ose nuk e keni pa, e bani dallim të madh. Çta hopa e kryetëm gati kena orë deri në fund. Po për momentin ka mundësi që të ingjizu veç me një dritë normale të dhomës që është, ajo është hala më keq se ç'kjo, se ti ban syt me të zezë, për shembull nëse drita del penaltit, ti ban këto i thojnë anglisht raccoon eyes, doga shumë keq. Ose e ke vënë një dritë përballë edhe nuk e gajlu mo, a është e fortë shumë, a është smooth, a është në kondin e duhur. Për smooth e kam fjallën, për shembull me zbut dritën, sikur që tash one që kam shumë hiezim çto prej gishtav, edhe është sa më mirë hiezim i but me u kon. Për me bën ndryshimin më smooth, është mirë me përdor një diçka që e nal dritën që është e bardhë. Për shembull, këtë rast një qese, llogaritet si lloj perde edhe e zbut shumë hiezimin. Edhe kondi i dritës mos me kon komplet përballë çështo, se i bën që është shumë flat ose shumë e rrafsht, edhe duket fytyra pa kurfar hiezimi. Ç'a bëjmë na, e çojmë në një lartësi më të madhe, edhe e kthejmë 45 shkollë që më na kriju çdo një hiezim më të mirë, më të butë, edhe duket shumë natyrale. Okej, hajde bojna çet ndryshim. Tash po duket shumë mira, bile e kem kriju edhe këtë trekonçin fytyrë, ku e sheni na për shumë filma edhe tregon që e ke bën ndriçimin mirë. Çka mujna me shku edhe një hap më nalt është me dallu vetin prej ambientit. Për shembull në këtë rast unë me karrikën po hupi shumë se unë po jam me të zezë, karrika po është me të zezë, edhe ambienti po është i kaftë i mbyll. Në këtë rast mujna me vesh diçka që është më e ndreqme ose një ngjyrë tjetër që na dallon neve prej karrikës ose prej backgroundit. E unë tash pendroj që jumper pe marr një dox tint. Tash po besoj që po dallon më shumë prej backgroundit. E para fundit është nëse don ti me bë, nuk e ki paçore, mujna me një dritë për shembull background edhe me ndriçu pak çet pjesën çto
që i thojnë fill light. Domethënë drita kryesore i thojnë key light, drita e dytë është fill light. Mund është me menu në majçek ne, mund është me menu përmas, mund është me menu në ndjath, por atë ku po don ti. Hajde pëlqojna veç pak edhe për ndryshojna veç pjesën këtu. Tash e kemi një ndryshim shumë të mirë edhe të butë, ku e ban dallimin mes meje edhe background-it përmas. Edhe hapi fundit që kam u bë, çike video kam u bë color grade. Domethënë, nuk kena me lënë ngjyrat që janë kamerë, po kena me bën ngjyrat që dojna na, edhe besoj që pi pëlqen që ky ndryshim. Ngjyrat mundi me bëj çfarë doni ju, çish të duken më mirë. Mu që gëllot pëlqen shumë edhe përdori na për krejt video. Ok, njerëz, shpresoj që ju ka pëlqyer kjo video, inshallah ju ka ndihmuar çto tips and tricks. Nëse ju ka ndihmuar, bëni like, shkruaj diçka në koment, a i ke provu çto thënë, a ki me bleni drita, a ki me bleni mikrofon, a çka ki me bë më fort, edhe bëni subscribe channelit edhe na shihemi në videon e ardhshme. Peace out.